është apo nuk është vëllajti? Artani hakmerret ndaj Mevlanit dhe zbulon të vërtetën. Në këtë sezon të ri të emisionit të dashurisë, audienca është sërish. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Pati një hije të ish konkurentit me Vlan Shaba, kjo për shkak të hyrjes së vëllait të tij Artanit, i cili, ndryshe nga me Vlani që ndroi shumë pak në emision, sigurisht që është përfolur shumë dhe hyrja e vëllait të tij në përputhen, pasi shumë njerëz e kanë marrë siç duan ata. Gjoja e ka futur vëllain për ta përdorur, për ta mbajtur në balancë famën. Kjo gjë nuk është e vërtet, vëllai im nuk më jep famua, ai është i rritur, normal që unë jam më i rritur e jap këshilla, po unë nuk kam lidhje me zgjedhjet e ti. Hyrja e ti në emisionin e dashurist ishte për të, jo për mua, aq më tepër që zgjati shumë pak, rreth 2 javë, po të isha unë i implikuar për përfitim të bëja çmos të rinte, por unë nuk kam gisht në këtë punë, është prehur me Vlani. Mirë po diskutimi më i madh ishte kur me Vlani kishte deklaruar gjatë verës me shaka se Artani nuk është vëllai i ti, por kushuriri. Fragment ku a i thotë se Artani nuk është vëllai i ti u shpërndaj gjërësisht në rrjetet sociale, po në të njëjtin emision, Artani sqaron të gjithë situatën. Njerëzit nuk e kanë parë të gjithë intervistën, po thjesht copëzën e morën si përfaqësore, se po ta ndjekësh intervistën, kuptohet që është shaka. E tha atë duke u bazuar dhe tek njerëzit që thonë se nuk ngjajnë. Kur doli ajo video e ishin pafund komente dhe mesazhe tipo ma shtron, po merr famë nga dikush tjetër e tjerë. Madje ka dhe raste kur ne takojmë njerëz të njohur ose të panjohur që thonë: "Vëllai, vërtet vëllai jot është? Po tani si mund të rri një njerëz kaq shumë me dikë tjetër?" Unë kam postuar gjithmonë video me Mevlanin, mamin e tjerë. Artani tregoi se nuk është ndjerë as pak mirë nga ky mosbesim, madje për të bërë qefi njerëzve, ai është gati të heqë dorë. Nuk është se të vjen mirë se nuk mund të bazohen njerëzit se nuk ngjajmë nga pamja. Tani, ai ngjan nga mamaja, unë ngjaj nga babai. Nga që e duan ai shumë dhe ai është njëri shumë pozitiv dhe unë kam dalë pak negativ, e duan, nuk duan ta pranojnë që ne jemi vëllezër. Po nëse dikush ofron ndonjë lek, unë të rriqem të mos jem vëllai i tij. Ju a bëj këtë nder, e lë të hapur, kush ofron më shumë, ama më shumë se 100.000 euro se është vëllai i mirë, s'largohesh keq kollaj, ka thënë Artani duke qeshur.